Mirëmëngjesi. O gane gane çka na bone? Apo na dëgjon? Mirëmëngjesi për gjithë teleshikuesit, mirëmëngjesi Alketa për ty në studio. Faleminderit. Ku je, çka po bën? Ashtu siç po thonë lumërot të këja që ka. Ku je me këtë mëngjes gane? Se tash mua më pengon jashtë mase depërtimi i zërit me pak sekonda vonesë, por tregom ku je? Qa po bën, si qenë ka pishina e gërmis, edhe mandeja krisi mua betit, hajte. Po, pra, Alketa gjende me këtu në pishinën e gërmis, duke pas parasysh që ditëve të fundit përsëri janë këthyre temperaturat e larta dhe pishina e gërmis metet si një alternativë e mirë për gjithë qytetarët për të ardhur dhe për të freskuar. Fillimisht dësha të filloj me moti, me qenë se edhe sot do të kemi mot me diellë, dhe vranësirat të pakta, të cilat kryesisht do të jenë në reliefin malor. Temperatura minimale do të jetë një gjashme, ma të ditë së djeshme, pra do të jenë ndërmjet 15 dhe 18 gradë Celsius, dhe maksimale do të jenë ndërmjet 31 dhe 35 gradë Celsius. Pra krahasuar me ditën e djeshme, kemi një rritje të lehtë të temperaturave maksimale. Në Prishtinë dhe Pejë temperatura minimale do të jetë 17 gradë Celsius dhe maksimale 34 gradë Celsius. Në Prizren temperatura minimale do të jetë 17 gradë Celsius, ndërsa maksimale 35 gradë Celsius. Në Gjakov, temperatura minimale do të jetë 18 gradë Celsius dhe maksimale 34 gradë Celsius. Ferizaj e Gjilan, temperatura minimale do të jetë 16 gradë Celsius dhe maksimale 33 do të jetë në Ferizaj dhe në Gjilan 34 gradë Celsius. Në Pudoje, po ashtu minimalja do të jetë 16 gradë Celsius, ndërsa maksimalja 34 gradë Celsius. Në Mitrovic, temperatura minimale do të jetë 17 gradë Celsius dhe maksimalja 33 gradë Celsius. Dhe temperaturat me urtë ditës sotme do të jetë në Dragash, ku minimalja do të jetë 15 gradë Celsius dhe maksimalja 31 gradë Celsius. Pra, temperatura maksimale ditës sotme do të shënohet në Prizren, ajo prej 35 gradë Celsius. Këto ishin të gjitha të dhëna sa i përket parashikimit të motit për ditën e sotme. Prizren temperaturat vlojnë gjithmonë në qytetin më i nxehtë. Kemi edhe disa ngjarje të paralajmëruara për sot gane? Po, patjetër, Alketa. Komuna e Prishtinës hap fushatën vendisuese Race for the Cure Prishtina 2023, paraprakisht në orën 16:15 në sheshin Zahir Pajezitit do të mblidhen edhe ciklist e motociklist për t'ju bashkuar ngjarjes e cila do të realizohet në ora 17 pikërisht këtu në pishinën e Gërmis. Pastaj ngjarja tjetër mbahet aktiviteti Meeting me Cross në Prizren, nisja bëhet nga rruga Ug Bytyçi dhe me përcjelljen e policisë shkohet drejt shtëpisë malore ŠB Shari Prizren në ora 9. Pra këto ishin edhe ngjarjet të cilat do të zhvillohen sot gjatë ditës në vendin tonë. Pra, njëra nga arsyet, siç e thash edhe në fillim, pse gjendemi në pishinën e Gërmis, është një alternativë e mirë në këto ditë të nxehta për gjithë qytetarët e Prishtinës që të vinë, por jo vetëm të Prishtinës, por besoj edhe më gjerë, të vinë dhe të shijojnë këtë pishinë, këtë hapësirë, e cila tashmë për këtë verë ka qenë e gatshme pas një renovimi që ka ndodhur në pishinën e Gërmis. Ditë më parë ne kishim edhe raportime se për cilësinë e ujit në këtë pishinë që është uji ndotur, por sipas zyrtarëve të pishinës Gërmis, të cilët kanë bërë një postim në rrjetin e tyre në Facebook, kanë postuar ku thuhet se mostrat janë marrë nga kfori dhe ka dalë që uji është ndoshta edhe më i pastër se disa pishina të tjera në vendin tonë. Po ashtu pishinën e Gërmis pas vendimit të komunës së Prishtinës mund ta vizitojnë pa pagesë të gjithë të moshuarit. Edhe të shtunave, do me thëmë përveç notit në pishinën e Gërmis, të shtunave, po ashtu realizon edhe yoga për të gjitha ata që janë të pasionuar pas jogës, edhe zhurma e ujit vërtet është të jep një ndjesi relaksuese. Po ashtu edhe ajo, si që thash, në gjarja e cila do të, që ka të bëjmë me fushatën Race for the Cure Prishtina, sonte në ora 17, këtu në pishinën e Gërmis, do të jetë kryetari i Prishtinës edhe ciklist e motociklist e grupet të tjera të ndryshme të cilat janë tëftuara dhe për të bërë shtot në mënyrë solemne hapjen e fushatës për të vedisuar për të gjithë ata të prekurit me kancerin e gjirit, por në veçanti edhe gradë në fakt qëllimi kësaj fushate është më shumë parandalimi dhe vedisimin se çfarë duhet të bëjmë për të parandaluar kancerin e gjirit.
ose të pak të më për të nëzën në fazën fillestare që është me letë të trajtohet. Tash jemi fatbarsisht nuk është vetëm tetori që njihet si muaj i roz, muaj i ndërgjegjësimit kundër kancerit të gjirit, por vazhdueshëm gjatë gjithë vitit në kontinuitet po bëhen fushata të ndryshme ndërgjegjësimi që sa më shumë të shkojmë të bëjmë mamografi, sa më shumë të kemi kontrolla të gjirit në mënyrë që të zbulojmë herët nëse diçka nuk është e mirë tek gjitan, tek organizmi ynë në përgjithësi. Tregom pak për ambientin, sepse është shumë bukur që njerëzit po u përcjellin në këtë mëngjes pak ujë, gjithatë që nuk kanë arritur të shkojnë në pushime, diku kanë mundësi që edhe përmes RTK-s të freskohen në këtë lloj forme. Te pishina e Gërmisë është pasbër lajm super super i madh që ajo u ngjyros, u hap, u ofruan kushte më të mira, natyrisht një numër i madh i qytetarëve shkuan atje për të vizituar, vazhdueshëm gjatë gjithë verës. Disa kritikuan për çmimet e larta, hyrjen e hyrjes në pishin, pastaj shpenzimet ekstra për pagesën e shezlonit ose qadrës, edhe mos flasim pastaj për ushqimet dhe pijet që mund kënë qenë në qmime pak më të larta. Edhe për kunder që nuk lejoj që të futej ushqimin pishin. Tregon pak, arritet flasësh me dikë, si po shkonë, në zonën ku gjendë... Ka ardha ty, të shojë me ndimin e ti. Po, ndoshta është edhe herët tashmë ende nuk kanë ardhur qytetarët, por në zonën ku gjendemi në tani është pjesa kjo hapësira e paraparë për fëmijët, meqense nuk ka shumë thellësi dhe është e paraparë për fëmijët, pastaj prapa xhirusit, besnikut e kemi restoranin ku të gjithë ata pushues qytetarë që vijnë për të pushuar në pishinën e Gërmisë mund të furnizohen me ushqime dhe pije të ndryshme që ka këtu. Pjesa poshtë është janë çadrat të vendosura ku mund të ulen dhe të shfrytëzojnë qytetarët, pastaj është edhe tashmë e njohur si zona VIP ku është pjesa lart e për ata të cilët duan ndoshta pak më shumë privatësi edhe pse në një ambient publik. Po besoj që ofrohen të gjitha kushtet. Po Algeta. Po pyesja për çmimet, po pyesja për kritikat që hodhen nga qytetarët për çmime dyfish, hyrja plus pagesa shezlonit, pastaj edhe të tjera që u sollën aty. Natyrisht për të kaluar një ditë në Gërmi, na duhet të kishim gjithë para me vete. Për shembull, personalisht e kam provuar, e kam me të prekur, e kam me të parë, me të provuar që është dashur të bëj gjithë shpenzime për një ditë të kaluar atje. Ç'të mendim ke ti ose a ke ndonjë informacion rreth kësaj? Tash gjithmonë Alketa reagimet e publikut janë të ndryshme, pavarësisht çfarë çmime që do të jenë, po besoj që reagimet kanë qenë gjithmonë nga më të ndryshme, por po besoj që personat përgjegjës dhe kompetent kanë bërë analizë të duhur nga ajo që ka ofron pishina e Gërmisë dhe me siguri duke u bazuar mbi këtë edhe kanë vendosur një kosto, ndoshta duke parë edhe faktin që tashmë për këtë sezon vetë se kanë bërë investime në këtë pishinë. Po ashtu, nuk është vetëm pishina e Gërmisë, në vendin tonë ka edhe pishina të ndryshme, të cilat ndoshta edhe kanë çmime të tjera, aty ku qytetarët e gjejnë veten më të përshtatshme në çmime, ndoshta edhe mund të lëvizin të shkojnë në pishina të tjera. Gjithmonë, duke pas parasysh rritjen e çmimeve që kanë ndodhur në të gjitha sektorët, po besoj që çmimet e ulta janë të mirëseardhura për gjithë qytetarët, duke pas parasysh që rrogat nuk janë rritë edhe pse çmimet janë ekstrem të larta. Jo, rrogat si kemi prek, a çmimet i kemi ngrit. Inflacioni jo, pa po fluturon. Në fakt, pensionistëve, personave në moshë, që gjithsesi do duhet të kishin kujdes kur shkonin te pishina, por gjithsesi ju lejohet hyrja pa pagesë, edhe fëmijëve deri në një moshë të caktuar, në mos gaboj unë deri në moshën 4-5 vjeçare, u lejohet hyrja pa pagesë te pishina. Pastaj pjesa tjetër, ata janë të lindur për të bërë çef, edhe bashkë te pjesa ku je ti, është zona ku e kanë tamam cekët, edhe mund ta shfrytëzojnë të kënaqen me shkllapashkllupat aty që nuk paguen me asgjë në botë. Aktualisht, Alketa, unë sa po qëndroj këtu në diell është bërë shumë vapë edhe nuk di nëse më mban edhe gjatë, nuk di nëse do të mund të rezistoj të mos futem në ujë. Jo, s'po të mbaj hiç, s'po të mbaj hiç, unë po besoj që ti ke marrë masat gjatë ekspozimit në diell, ke je ly me krem kundër diellit edhe na ofrove këtë pamje panoramike të Prishtinës, ku kjo pishinë është absolutisht e rrethuar me atë gjelbrim të jashtëzakonshëm që e karakterizon zonën e Gërmisë në përgjithësi dhe na freskove në këtë mëngjes. Lumë si ti, unë sa po ta kisha përmbyllë linjen,
drejt e në pishin isha gjujtë, më dhe isha hedhë. E, kështu që uroj ta bësh edhe ti, për e sa unë kam punë për të bënë studio. Faleminderit ty, faleminderit besnikut. Të uroj punë të mbarë, e kash për sot. Faleminderit, zemra. Miropafshim, u dëgjofshim, faleminderit shumë për këtë pamje edhe një herë që na përcolle, për këto informacione, për këtë detaj të bukur, sa i përket kësaj pjesë të bukur të Prishtinës, edhe frekuentimit, vizitave që qytetarët i bëjnë pishinës e Gërmis i kanë bërë gjatë gjithë verës, por edhe këto ditë ku temperaturat sot, si që tham, janë 35 gradë Celsius, shumë bukur në këtë fund gusht.